O met me pak ushtarë, e vërtetë është. Ato, unë as nuk jam analist, as nuk jam jurist, as nuk jam, qysh me thonë, politikan me ditë arsyen edhe ka unë ma drejt e ato, po unë mendoj në atë kohë luftës se nashta pak një lloj tradhtie ka qenë ajo. Që met Ramushi me pak ushtarë, e jo me tre ushtarë. Se tre ushtarë e veç njësia jonë në tatë, ato i ka pas përmi 10 ushtarë. Po ata tjerë që i ka pas Ramushi. Na kalojmë fshatin Përliq, thot Ramushi kush ka dikon ta për plagosin atë me dalë me mujtë me të mund dikon edhe vend takimi është që të në Përliq. Nesër, edhe shpërndahen pjesa dërmuse. Unë e kom me të mullinin Përliqit me Golinov, roj, edhe urdhni jem, urdhni që mu ka dhonë mue. Edhe nëse i sheh kodrës Lumardhë shkije, mos me gabu me gjuj. Se nëse gjun e, atje, ata gjujnë se o, asë një plumb huq nuk shkon. Se ishin hala popullata të u bojtë, për pjetë plot rruga me traktora, me kere, me kome, ato. Edhe unë vetëm nëse komsëria kalon lumin, që ton me hi në fshat, atër me gjujtë, me të milion me hi. Taj, ku jem konë unë që unë pak pika ma kryesore, randin unë deri në gati fshatin këtë gjithë bregit lumit rand roje tjera. Ka 2-3 vetë të ashtu. Edhe unë e kom lyp aty vullnetar me ndaj, vetë e mos me i shoh familjen teme dikun me dit për fat një familje të tash i fmet, edhe fshati jem në ndonjën e ndaj lumit ka ish të kallë flak. Deri në mëngjes. Mëngjes ky Ramushi, Togeri, edhe nashta Dauti kushin kone, ata janë kush e ndjenjë ky Enveri ku i plagosën. Edhe në shkuar kanë marrë një të Enverin edhe me një grup ushtare i kanë bo sigurinë e kanë tik mi rrugë kryesore të lidhë Deçan Pejë, bjegëve përpjetë për me drejtu në drejtim Shqipërisë. Edhe krejt plagosë të tjerë ka i kanë pas ta që në konë që në plagosë të naknej. Ta ku janë dalë anej ata, shumica popullatë e kanë pas Tahirin kur o dalë bjegëve me ushtri. E kanë pa Ramushin të dalë me plagosë të namena. Edhe tonë e kanë marrë ato si Ramushi Tahiri dulën bjegëve të mo të e kushë. Ku e kanë pa dhe ushtarë të të kanë thonë i bjegëve të të me të kushë mo. Ato. Unë i haroj aty vinë do fshatarët aty edhe ma bojnë ka e marrë hek e në Golinov, po a e met u të Ramushi Tahiri e dalë me këndo me dalë, me këndo me ndaj. Unë, para të me ata, Ramushi u këthy, me Shëldenjen, Lahia, që ishin pak ma ato, Togeri, edhe Malagushi, ishin aty. Edhe, më thot Ramushi mu, hini një sobë aty përballë me gjithë Togerin me pushu. Ish, rreti sa bojnë, thot, nëse vjen Lahia me maljen, kallzoj të jem të tu. Të mendojnë të jem ma poshtë atje. Thash ani. Thash ata ishin të pushu Togeri edhe Lahia në odë aty, në dytin kat, vinë ata ma bojnë ishin të krejt, civilia u bajt, veç ishin do fshatarë që u janë hala aty, ta ishim na prezent aty, ata më ishin më janë. Aty dhe ma bojnë do, e ke marrë këtë, sa më i ujë, se vinë shkije pe edhe gjëlloj, për kry ta epin të jemi e vetën. O ti, haj, shoqim punë tonë, s'kom punë me juve, unë e hetë në pikë ujë, se i kom nuk i hapa familjen tem, gjitha ka kanë mujtë me depërtu ata. Edhe, më tha, mja bëni unë lema, se ata husë, më të mërë me të le, dhe të vinë ata e rehin, e në thonë e rehin të të dhe, a, një unë mërë dhe një, i gjyshi hanë në vujtë mija në to dhe, i bërtatën ati me do të lartë ati laj, e i thom, largo për këtu edhe më të më pengo, hera fundit është të kul, më nëjnë Togeri mu. Edhe del drejt, ore më bën të shënjotët, shka, shka o, ti më bën e, thash jo, u gju, thash, ato u e kanë po të gjetë, ta e kanë ju, kush të gjeri, jo, jo, komandant, thash, u gju, në ta, moment o dol, Ramushi poshtë. Ato një farë pumpe me ujë të nxjerr ujë pi toke i ka la sytë aty edhe ma bën të shënjot, tha, a ken Nej kush me mlyp, thash jo jenë unë, po jenë shku poshtë, ajo shpia poshtë, ishtë një shpi tjetër që rrishin ma poshtë. A një tha unë po shkoj poshtë, kam thëjtë të gjerit se poshtë më zonë atje. Thash hajt, ku e pa Ramushin, ja bëj, ku shkoj të ky? A tha, të kanë hujtë hujtë edhe, tash ata janë ikë edhe janë shku ku janë konë popullata një të Ku janë shku atje o përhap lajmin krejt popullati, Ramushi, Osht poshtë me ushtrinë vet. Aty muj me cek një bashkëluftëtar Sabit Kastrati, i plagosur në ofensivë, por ai në popullatë aty në ish atë ai nuk po i plagosur, po ta plagët ma ju kanë shëru pak e ka mujt me hec me bo lëvizje, ai nuk ka ditë një herë mo ka me shkua me i bjegve, aty i nish ato në Ramushit, a hi i bjegve dhe i nin I nin informatin që Ramushin Breliq me ushtrinë vet. Ish. Thot a, thot jam gëzu, të ku ditë është a. U mbajt asë një popull nuk met aty dhe vjen Ramushi, më thot, tërhek e Gulinovin e atyhit edhe rrështuam ja njësën pej kodrës me sulmu a fshatin me granatime shije. Po dujt në halo. Edhe rrështohem te një muri aty, edhe e merr një fletore, edhe i regjistron ka dhe ka prezent aty. Edhe aty me numre i mi konë 1050. Tash, muj me tonë 50, 60, ma të shumë i drejnë 70 vetë i mi konë. Po për 1050 i mi konë me numër, edhe ndër ata pjesëtarë, muj me i veçu 3 bash, 4 bashkëluftëtare tona, që janë konë, edhe me emën, se tash nuk isha të veç njësia speciale, po ishim komplet, shka irë zona, E Dukagjinit ishim të aty n'atë rrethim. Do me thonë e dishin edhe shkije, që ishin rrethu popullatin, edhe u hyp një farë vule i kanë thonë vulë mirësi që u konë komandant i stacionit Deçanit, u hyp një qenë edhe ju ka thonë popullat aty. Tash jeni të sigurt, jeni në dorën ime, këtu, thot edhe UÇK-ja Ka maru, kanë dalë, i kem njek, i kem të Shqipni, veç Ramushi me një grup ushtar, është në Breliq. Edhe me ato kem unë edhe dy orë dhe mo këtu ju e nuk guxon ju ngut kush. Që jeni në mbrojtje teme. E në qëtë ronë, qoshë, sa kanë mujtë, kanë majnë gjithë, E tu, tu shtia që tani të tu mytë, tu bo, tu re, tu... I kom edhe fshatit tem që i kanë, sot kanë pasoja pej, pej torturave.